këtë drejtim? Gjera, gjera me e mirë që ka ndohë nga nëntori vitit kalumë deri më tani mendoj që është ky dokument i cili është firmosur nga personalitete të shquara mm. dhe nga persona me ndikim. Dhe të njëjtit, ndoshta pikërisht e kanë marrë për bazë rastin që ja përmendët ju sulmi ndaj pjesëtarëve të forit dhe gazetarëve. Mm. Po ashtu në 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 aspektin ndërkombëtar ka zgju një interesim të jashtëzakonshëm me sulmin që bën ndaj gazetarëve mm. sepse dihet botërisht që gazetarët nuk janë aty për të dhunuar, për të bërë zhvillime politike, po për të pasqyruar zhvillimet që do ndodhin. Dhe më pak sigurisht që uh, ka pas një reagim sa i përket uh, dhunës që është ushtru në dajë zërëtuar për diskusohës. Për faktin që është konsideru si struktura mbrojtës dhe balafacim në mes palive. Por në fakt, thurmi që është bërë pacerojtësve, ka qenë njëra prej arsyjeve kryesore që këta burra dhe gratë cilë të cilët të nërshkojnë një dokument, janë bërë bashkë dhe tani më kanë drejtuar shqyqeten dhe kanë adresu shkaktarin e problemeve. Kjo ishtë dëtishtë ish ndohë dhe më herët. Ne dhe kemi bisedu zbashku këtu, kur kemi thënë se është shumë e nevojshme që Prishtina zyrtare të arrit bin faktorin të që shkaktar i dhunës, adresa dhunës nuk u Prishtina është përshë Beograti, dhe ndështë e sitata me pjestar të këfurit ka qenë njëra prej sitatave më të rëndësishme që është marrë si provë për të, të, të bëndohë kështë vëllëm. Dhe tjeni të sigurët që kjo letër nuk është vetëm një dokument, por e cila do të ketë një efekt të jashtëzakonshëm në fushën e sigurisë për dy arsye e para se do të ket një koncentrim edhe më të madh të forcave të veçanta të NATO-s dhe strukturave të tjera të sigurisë të cilat janë pjesë e ambasadave të huaja në Veriun e Mitrovicës dhe pa ashtu të, të ketë një mbashkëpunim më të fuqishëm me policinë e Kosovës dhe agjencinë e Kosovës për intervizit të cilat në fakt deri më tani ishin konsideruar si struktura të cilat i kishin shërbëy dhunës dhe i kishin shërbëy iniciativë dhunës siç kan e kanë thënë ata e jot kundër tëm. Prandaj është një rast i mirë, është një kthesë e mirë, ka reflektim edhe në institucionin e Republikës Kosovës, keni parë që ne neve pranuam që të organizëm zjedhët, pranuam që të largojmë gradualisht forcat speciale nga komunat ku ishin instaluar kërëtarët shqiptar, dhe pashtu pa kemi pranuar që dhe eskalimi ta konsiderohme si një ko e pa që jenë mes palve për të arritur qëlimin kryesor, harmonizimin e mardhënive, apo mund të themi vazhdimin e dialogot mes Kosovës dhe Sërbis për përfundimin e qështjeve që kanë betur që kodë gjatë pa përfunduar. Për te i asaj që ka ndodhë në verit Kosovës e që është e shpesh në vendin tonë, i këthejmi pak dhunës dhe krimeve që pëndodhe në anën tjetër të vendit, në pjesën tjetër të Kosovës. Vrasje që ndodhen këtë jave në fundit, ditve të fundit, qoftë kjo në Prishtin, qoftë ajo në Klin, plagosje të shumta. a është rastësi, zotë realizit që pëndodhe në një periud për afërsisht të njëjtë, pa ndalën base specifikisht në rëthanat e si cilit rast, si shpjegohet në aspektin e sigurisë, që ka që dhe ka lirë dikush kryja një krem në hapsira publike, qoftë në rrungë, qoftë në kafeni? Faktë, kjo është shërëtësimi kryesor i avës fundit, më themi, themin, dhe që dhëtë nga përcjet një kodë gjatë. Në rrasë se instituc